Në fillimisht ju uroj festën e Krishtlindjes të gjithë besimtarve të Krishter, e priqi edhe shumë e shumë mote. Me këtë rast, si që e potencova dhe sot po kremtohen gjithandej Krishtlindjet, kjo fest e cila kremtohet edhe në Kosovë. Këtë tim do të diskutojmë edhe në pjesën e partë të emisionit, por gjithashtu do të flasim edhe për komunën e Prishtinës si dhe sfidat dhe probleme që e karakterizuan vitin 2023. Në këtë edicion do të flasim edhe për sportin, në veçanti për ndarjen e çmimeve të më të mirëve në futbol për vitin 2023, por do të kemi edhe lidhje të drejt për drejta me gazetarët tanë të cilët edhe ndodhen në teren. Më njëherë do të lidhemi me njërin prej tyre, sepse Dioqeza Prizren Prishtin po mban mish në katedralen Shën Nën Tereza në Prishtin në ditën e Krishtlindjes. Atje ka qëndruar edhe gazetari ynë i cili do të na jap edhe më shumë informacione të fundit. Atëherë nëse po dëgjohemi, po e kalojmë një linjën te kjo. E kemi apo jo lidhjen e drejt për drejt? Nëse e kemi të gatshme, atëherë presim që të na japë edhe më shumë informacione rreth edhe ditës së Krishtlindjeve, ditë e cila po kremtohet gjithandej në mbar botën, edhe në Kosovë, ku në katedralen tonë edhe ka filluar që nga dita e mbrëmshme, por edhe sot për të vazhduar edhe kjo festë e gjithë besimtarve të Krishterë. Atëherë nëse e kemi lidhjen e drejt për drejt? Shëndetje për ju në studio dhe për gjithë shikuesit e ATV-s. Jemi këtu në katedralin Shën Nën Tereza, ku tashmë vetë se ka përfunduar edhe mesha e thirrur nga ora 11 dhe teksa mbrapa meje vetë se po shihen edhe një numër i madh shtetarëve, të cilët vetë se kanë ardhur sot për të ndjekur këtë mesh dhe për t'i uruar njëri tjetrit shëndet, solidaritet e harmoni mes vete. Në të njëjtën kohë, pra tashmë vetë se ka përfunduar mesha dhe ne kishim provuar të marrim edhe ndonjë urim, ndoshta prej qytetarëve, për të dëgjuar pra dhe njëherë se cilë është urimi tyre për të gjithë besimtarët katolikë. Atëherë pra po vazhdoj deri te kjo pjesa këto për të parë nëse ndokush është i gatshëm që të merë fjalën ose të na thotë një urim të paktën për të gjithë besimtarët katolikë. Përshëndetje. Kërkoj falje, fillimisht urim me Krishtlindjet, jemi live prej ATV-s. A kishë mujtë lutë nga vesh një urim të shkurt, një mesaj shkurt për krejt besimtarët katolikë? Urime për shumë më të gëzime kështë një latë, për gjithë kombin tonë, me poqë e dashuri, plët dashuri, me unitet, si thuprat e Gjergj Kastriotit. Falinderit shumë. Falinderit. Atëherë, pra, kjo është dhe vetëm njëri prej qytetarëve që sot, pra, morën pjesë për të uruar njëri tjetrit, për harmoni, paqe e shëndet, ndërsa ne kujtojmë që kremta e Krishtlindjes, pra, ka filluar qyshdje në orën 16, ku fillimisht është barë pritja solemne e Krishtlindjeve, në të cilin ka marrë pjesë dhe presidentja Vjosa Osmani, e po ashtu edhe shumë ministra, zëvendës ministra, duke përfshirë këtu edhe Naim Tërnavën, myftijën e Kosovës, po gjithashtu edhe ishtë presidentin e Kosovës, zotrin Fatmir Sejdio. Gjithashtu, pra, festa ka filluar kremta e Krishtlindjeve, pra ka vazhduar edhe në orën 23:30 e më pas edhe në orën 12 që është mbajtur edhe mesha solemne në të cilën pra është përcjellur edhe mesazhe në të cilën pra im Zot Dot Gjergji tha se kjo është një festë në të cilën pra të gjithë besimtarët katolik është koha më e mirë për të shprehur falëndërues ndaj krijuesit dhe për të reflektuar. Në të njëjtën kohë pra kujtojmë që sot në orën 16 do të mbahet edhe një mesh tjetër në kishën e Shën Ndaut në Ulbian, ndërkaq sot pra vetë se përfundoj edhe mesha e thirur në orën 11. Nëse nuk keni ndonjë pyetje, këto ishin të gjitha informacionet nga kjo lidhje direkte. Studio. Atëherë po vazhdojmë edhe nga kjo lidhje drejt për drejt edhe me bisedën në studio, siç ju paralajmërova më herët përveç kishës.